Përshëndetje të nderuar televizionistë, do të jemi së bashku sot në rubrikën i ftuari i ditës, ku do të flasim pikërisht rreth operacionit më të suksesshëm të organizuar dy ditë më parë në Xhibrak të Elbasanit, ku dhe u zbulua një laborator i specializuar droge e ku nën pranga u vunë 11 persona. Rreth ecurisë këtij operacioni, unë kam dërën kem sot në studio zotin Idejt Faskaj, drejtori i drejtorisë për narkotikat dhe trafiqet. Do t'i Faskaj, mi mbroma. Mi mbroma, përshëndetje. Së pari ju falenderoj për pranin tuaj në studio në një report. Falenderoj dhe jo. Zoti Faskaj, 20 tetor pas arrestimit të 11 personave, 2 prej tyre janë të lirë tashmë nga policia. Cilat janë arsyet që këto shtetas janë të lirë? Nuk ka pasur prova për ta? Atëherë, si që thatë edhe ju, kjo është një operacion i suksesshëm i policisë së shtetit, i cili pati dhe këtë rezultat që u konstatua dhe nga mediet, zbulimin në një laboratori droge dhe arrestimin e këtyre personave. Gjitha provat materiale janë përcjellë gjykatës për të bërë vlerësimin, dhe në qoftë se ka pas lirim të dy shtetasëve, atëherë kjo ka ardhur si vlerësim i atyre provave të grumbulluara në këtë moment, në këtë fazë të hetimit. Por që s'do të thotë që këtu çdo gjë ka marrë fund, pasi është një proces hetimi që vazhdon edhe do të thellohet më tej. Si u planifikua kjo operacion dhe prej sa kohësh mbaj në vëzhgim kjo bazë? Atëherë, para se të flas për këtë operacion, unë doja të thoja që lufta kundër drogës është një nga prioritetet jo vetëm të drejtorisë dhe strukturave që unë drejtoj, por dhe policisë së shtetit, e cila ka hartuar gjithashtu dhe një strategji kombëtare për luftën kundër drogës për vitin 2012-2016. Ku pjesë e kësaj strategjie është lufta kundër kultivimit të bimeve narkotike dhe luftave kundër drogave në të rësi. Policia e shtetit duke pas parasysh këtë strategji ka hartuar dhe plane veprimi në zbatim të kësaj strategjie, ku mund të përmendim pasaj që në kuadër të kësaj organizuan dhe operacione shumë të mëdhaja anti-cannabis me përfshirjen të gjithë strukturave të policisë së shtetit, si në Lazarate dhe në Dukagjin, ku arritën ato rezultate të sukseshme të cilët bën që të hiqej Shqipëria nga harta e narkotrafikut. Por nga ana tjetër, nuk kemi lënë asnjë çast më njan edhe luftën kundër trafikut të drogave të forta si që janë heroin edhe kokain. Kjo operacion ose kjo rezultat, si me thënë, është pjesë finalizim i kësaj pune dhe i kësaj strategjie për të luftuar këtë trafikun ndërkombëtar edhe kultivim në bimë narkotike. Lidhur me këtë operacion, do të thoja që është një operacion policor, ku janë përdorur të gjitha mjetet dhe metodat speciale të timit të parashikuara në kodi procedurës penale, të cilat bën të mundur dokumentimin e veprimtarisë kriminale të këtij grupi. Ka disa kohë që policia e shtetit mbas informacioneve të marra, pasi i ka vlerësuar informacionin, ne ka trajtuar atë me shumë seriozitet, duke bashkëpunuar me prokurorinë e krimeve të rënda, e cila nga ana e saj e regjistroi procedimin penal, edhe u kryen të gjitha veprimet procedurale, të cilat shërbejnë për të kryer veprimet të ligjshme dhe që na sillin ato prova dhe argumente të cilat shërbejnë në gjykatë për dënimin edhe vënien para drejtësisë të këtyre elementeve kriminal. Kam dëgjuar shpesh pra aq kohë sa kam pasur të ndjek edhe mediat e ndryshme dhe televizionet, po dhe lajmet që shpesh luhet me informacionin, kush e mori i parë informacionin, nga erdhi informacioni, si erdhi informacioni. Unë dua të theksoj në këtë pikë që në policinë e shtetit vinë shumë informacione nga shumë burime të ndryshme. Rëndësishme është që informacioni të vlerësohet edhe të jepet seriozitet i duhur, edhe të ai të evoluoj më tej, të përpunohet. Pra klasifikohet ky informacion, jo gjithçka me të kalon në sit apo jo. Patjetër që kalon në sit, verifikohen edhe ku ka mundësi të eci dhe të zhvillohet më tej, atëherë organizohet puna për të kryer një hetim më të thelluar. Edhe në këtë rast, unë do thosha që ky informacion i marr para disa kohësh, para disa një periudhë kohë relativisht të shkurtër, por që është vlerësuar me seriozitetin e tij,
edhe si që thash në bashkëpunim me prokurorin, është regjistruar si procedim penal edhe janë kryer të gjitha veprimet proceduriale të cilat sollen në finalizimin e këtij operacioni. Është një punë e mirëfillt policore, hetimi i mëtejshëm. Mbështetja prokurorisë normalisht ka qenë për legitimimin e veprimtarisë të policisë, e strukturave të policisë, duke dhënë autorizimet e duhura për kryerjen e veprimtarisë policore, hetimore, si po themi mbajtje në vëzhgim, përgjim, urdhra të ndryshme të deleguar, të cilat e kanë futur veprimtarinë e policisë në atë kuadër ligjor edhe në veprimtarinë e duhur për të pasur provat, për të siguruar provat e mjaftueshme në përgjykatën. Vetë fakti që këta 10 persona, sepse janë momentet e para të hetimit, edhe normalisht që veprimet kryhen për një kohë relativisht të shkurtër, pasi ka dhe afatet që brenda 48 orëve të gjitha veprimet e kryera duhet të dërgohen në gjykatë për vlerësim, kështu që për këtë moment kemi këtë lloj rezultati. Në Mosgaboj, kjo operacion është kryer edhe në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar. Si ka qenë bashkëpunimi me ta dhe sa i përket akuzave që opozita hedh drejt policisë ku ka bërë ditur që nuk është një merit e policisë së shtetit kjo, por është një merit e partnerëve ndërkombëtar. A janë vërteta këto deklarata? Unë nuk dua të merr me deklaratat e asnjë pale dhe të asnjë personi, unë dua të theksoj punën e policisë së shtetit. Normalisht puna e policisë është një punë që mbështetet në informacione, si për strukturat brenda vendit, edhe aq më tepër në ato ndërkombëtare. Policia e Shtetit Shqiptar është pjesë e strukturave të mëdha e organizatave ndërkombëtare siç është Interpoli. Kemi marrëdhënie shumë të mira me Europolin, me Selekun, qendrën për bashkëpunimit rajonal në Evropën Juglindore, kështu që policia është gjithkohën në një shkëmbim të vazhdueshëm të informacionit. Pak rëndësi ka për mendimin tim se nga vjen ky informacion, siç e thash edhe më përpara. Rëndësi ka që ky informacion të vlerësohet dhe të jepet seriozitet i duhur dhe të shkojë deri në fund. Pra është policia e shtetit ka pasur informacion për këtë bazë, apo qoftë edhe agentët antidrogës në Elbasan. Atëherë, thash, po e them edhe një herë, ka qenë një informacion ardhur nga autoritetet gjermane për një subjekt i cili dyshoi. Autoritetet gjermane kanë një hetim të tyre ku në këtë organizatë kriminale dilin të dyshuar dhe personat dhe shtetas shqiptar. Ky informacion për këtë subjektin shqiptar u dërgua palës shqiptare, e cila e mori, siç thash, bëri verifikimet e veta. Ka qenë sektori për narkotikët në drejtorinë e përgjithshme të policisë, e cili i ka kryer të gjitha veprimet në bashkëpunim edhe me drejtorinë e forcës posaçme operacionale, që kanë kryer të gjitha veprimet deri në identifikimin e personave edhe identifikimin e bazës ku mendohi që krijuam dyshimet që ishte një bazë ku mund të prodhohej substancat narkotike. Me fjalë, këtë informacion për ekzistencën e një baze nuk e kam pas as gjermanët fillimisht, as ne fillimisht nuk e kemi pas si informacion që është një bazë, por veprimet hetimore, veprimet e policisë çuan në atë rezultat, në atë logjik të hetimit që të mendonim që këtu logjikisht, duke analizuar të gjithë elementet e veprimeve të kryera deri atëherë, mund të jetë një bazë e mundshme e cila rezultoi ashtu sipas dyshimit të policisë edhe sipas të gjithë veprimeve të kryera arritëm në atë rezultat që kishim. Pra duhet të them edhe një herë që bashkëpunimi ndërkombëtar me strukturat dhe partnerët ndërkombëtar është shumë i rëndësishëm. Edhe ne kemi dhënë informacione për partnerë ndërkombëtar, për subjekte të ndryshme, ku janë kryer dhe ati operacione shumë të mira, shumë të sukseshme, por që nuk e zbehin absolutisht në asnjë rast veprimtarinë e ati vendi ku është kryer ai operacion, edhe të marri meritat shtetit shqiptar, po themi që ne dhamë informacione. Janë shkëmbime informacione, janë informacione të përditshme, reciproke, të cilat në fund të fundit kanë të njëjtin qëllim: goditjen e aktivitetit të grupeve kriminale. Duhet kemi një gjë parasysh.
Grupet kriminale, sidomos në fushën e narkotikve, janë grupe që nuk janë grupe të veçuara, grupe që i përkasin një vend. Janë grupe të mirë strukturuara me një aktivitet gjithë përfshirës dhe ndërrajonal. Po të shohim ka gjitha organizatat kanë element nga disa vende të ndryshme të rajonit apo të botës, pasi edhe veprimtaria dhe rrugët që ndiqen për trafikimin janë përshkruajnë disa vend. Kështu që gjitha organizatat kanë përfshirjen e tyre të disa vendeve, disa elemente nga disa vende. Në këtë kuadër edhe bashkëpunimi sigurisht nuk është pjesë e këtij hetimi dhe nuk mund të jetë hetimi, po themi të këtyre organizatave kriminale nga një vend i vetëm. Nuk mund të veçohemi dhe të themi që është merite një shteti ose një shteti tjetër. Është merita e bashkëpunimit. Është merita e bashkëpunimit. Tash dua ta theksoj edhe një herë. Themi që është një operacion i suksesshëm policor i policisë së shtetit, për vetëm në arsye thash që ky informacion që u mor, që një subjekt tash edhe një herë që vin me dhjetra informacione, policia, shteti, strukturat që u drejtori kanë qindra e mira informacione për elemente të ndryshëm të trafikut apo të përdorimit apo shpërndarjes, të cilat merren, përpunohen dhe herë arrin të verifikohen ose verifikohen më mirë, që herë arrin që të kenë të rezultojnë të vërteta, herë arrin që të jenë mashtrime ose nuk janë të vërteta, me ka shumë forma të ndryshme. Rëndësishme është ajo që thash, që informacioni të jepet seriozitetit duhur dhe të vlerësohet edhe të shkojë deri në fund. Edhe ky rast dëshmon edhe një herë seriozitetin e strukturës për ta marë informacionin, për ta përpunuar dhe për ta arritur të organizuar një punë të mirëfillt policore, po dhe hetimore, për ta arritur atë rezultat që u arrit. Do të thotë që lidhur me arrestimin e këtyre 11 personave, ai që ka rënë më shumë në sy dhe që është lakuar tepër në media është dhe Ermal Hoxha, nipi i ish diktatorit Enver Hoxha. Sa i përfshirë është ky person sipas hetimeve të deritanishme, pasi kemi të bëjmë edhe me një deklarat nga ana e prindërve të ti, e cila është publikuar në media, cilët pretendojnë se kjo bëhet për arsye, për të ulur figurën e familjes Hoxha. Atëherë, lidhur me këtë pyetje në tuaj, unë dua të them që në një hetim, të bëjnë strukturat e policisë, nuk nisen nga subjektet kush është, i kujt është, çfarë origjine ka dhe çfarë prejardhje ka. Në një hetim të një veprimtarie kriminale, policia e shtetit dhe prokuroria shikon se sa është një person i përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Për mua dhe për strukturat që unë drejtoj nuk ka rëndësi fare se kush është personi dhe çfarë përfaqëson ai. Rëndësishme është që ky person, si gjithë të tjerët, ka qenë i përfshirë në këtë veprimtari përderisa ndaj tij u mor dhe u vlerësua masa e arrestit. Se sa ka qenë, se si ka qenë, kush ka qenë shkalla e përfshirjes, pasaj këto janë gjëra që do thellohen në hetime të mëtejshme, por për momentin që kemi këtë arrest edhe këtë vlerësim të masës së arrestit, them që ka pas aq prova dhe argumenta bindëse për gjykatën që është një person i fshirë si gjithë anëtarët e tjerë të grupit në këtë aktivitet. Kemi të bëjmë edhe me dy shtetas kolumbian, të cilët janë, mendohet pra nga hetimet deritanishme që kanë qenë kimistët për prodhimin e kokainës në këtë laborator. Ndonjë informacion nga kanë hyrë këta shtetas dhe a mbajnë në survejim në përgjithësi shtetas e huaj, flastu më konkretisht nga Amerika Latine që hynë në Shqipëri? Kanë hyrë në mënyrë legale apo kanë hyrë në mënyrë ilegale? Atëherë, këtë shtetës kanë hyrë në mënyrë legale, sepse ka të një procedurë për hyrje në shtetasve të huaj. Dhe cili ka qenë qëllimi i vizitës, nëse kanë ndonjë informacion? Nuk i kam informacionin cili ka qenë qëllimi i vizitës, po di që kanë hyrë në mënyrë legale. Ka një procedurë të caktuar që ndiqet nga departamenti për kufirin, për shtetasit e huaj, të cilët duhet të deklarojnë qëllimin e vizitës, adresën ku do shkojnë, kanë afate të përcaktuara sa ko duhet të rrinë, edhe që duhet paraqiten në kalim të kësaj afati, duhet paraqiten në polici për të rimarë një shtesë të qëndrimit ose duhet të rikthehen andej nga kanë ardhur. Kështu që nuk është problemi që si kanë hyrë se shtetas të huaj hynë në Shqipëri, kufin tani janë edhe të hapur për të hyrë e për të dalë,
por ka ato rregullat e procedurat standarde, të cilat nëse ato zbatohen, edhe një shtet si huaj i respekton ato procedura për të hyrë, nuk është ky problemi që pse kanë hyrë këta kolumbianë dhe pse. Jo, flas për vende problematike siç është Kolumbia që njihet botërisht për prodhimin e lëndëve narkotike. Po s'është thënë që çdo kolumbian jo, është person që është i përfshirë në aktivitete kriminale, ashtu si s'është thënë që çdo shtetas shqiptar që shpesh herë jemi të etiketuar në vende që janë të përfshirë në këto aktivitete. E rëndësishme është që aty që thashë kur është një informacion atëherë ky të vlerësohet. Ne kemi pas në informacion para prak që këta shtetas kolumbian mund të ishin pjesë e këtij trafiku ose të por realisht ta kanë pas rolin e vet në këtë laborator, të cilët bënin, si më thën, procesin kimik të shpërbërjes së lëndës narkotike të kokainës nga një lëndë tjetër ku ishte, derisa arrinin në rezultatin final të prodhimit të një lëndë kokainë të pastër kristal. Nga hetimet e deritanishme, a rezulton që do të kemi arrestime të tjera të personave të tjerë të përfshirë? Atëherë siç e thash edhe një herë, në këtë fazë të hetimit kemi argumente dhe prova për këta persona të cilët janë arrestuar. Ky është një hetim që nuk mbyllet këtu. Ky është një hetim tani që do thellohet, do shtrihet bashkëpunimi me partnerët, do vazhdojë për pjesën tjetër të aktivitetit, nëse këta shtetas kanë pas aktivitet edhe në vende të tjera, nëse kanë lidhje me persona të tjerë, roli gjithsecilit në këtë fushë, implikimet, kështu që ato nuk mund ta them që do ketë persona që mund të arrestohen ose nuk do ketë, por që gjatë një hetimi normalisht pavarësisht veprimeve të para dhe arrestimeve të para ka thellime të cilët mund na çojnë në përfshirje edhe të personave të tjerë. Nuk diskutohet që ky grup mund të ketë pas edhe bashkëpunëtor të tjerë në këtë aktivitet, por që do dalin më tej në hetimin. Pas finalizimit me sukses të këtij operacioni, a keni informacione për baza tjera të prodhimit lëndëve narkotike? Atëherë siç e thash edhe një herë, fenomeni i trafikut të lëndëve narkotike dhe të drogës, kokainës, heroinës apo dhe të kanabisit është një fenomen i njohur jo vetëm në Shqipëri, po në gjithë vendin. Edhe nuk përjashtohet mundësia që edhe të ketë, më thënë, nuk mund të themi që me siguri, që nuk ka. Përderisa policia është gjithkohon në luftë me këtë fenomen, normalisht që do zbuloj edhe baza të ndryshme trafikimi. Por shpesh herë ka edhe kur janë bazat jashtë vendit, ka një bashkëpunim ndërmjet këtyre grupeve kriminale. U mund të përmend tu një operacionin Baroni që u zhvillua vitin e kaluar, që ishte një bashkëpunim me policinë e Kosovës, që u arrit të identifikojë një bazë e prodhimit të heroinës në Kosovë. Edhe që ishte edhe ky një, po themi, një bashkëpunim shumë i mirë me palën kosovare. Informacioni pasi u mor, u arrit që të identifikoj laboratori edhe që nuk e zve në asnjë moment punën e policisë Kosovës, pavarësisht se informacioni u dha nga policia e shtetit shqiptar. Por bashkëpunimi, duhet ta theksoj edhe një herë, bashkëpunimi solli atë rezultat që u godit aktiviteti kriminal si në Kosovë edhe në Shqipëri, ku bë e mundur dhe sekuestrimi i sasive të konsiderushme, heroine dhe kokaine, ku arrestuan shumë persona e kështu me radhë. Kështu që lufta jonë është e hapur me këta aktivitet kriminal. Në këta aktivitet nuk përjashtohet në si rast, asnjë moment që mund të kenë tentuar të kryojnë baza në qovë se mund të kenë gjetur atë teren, por që ne jemi në front për të luftuar këtë fenomen. Cili ka qenë itinerari i trafikut të drogës nga ky grupra jashtë kufive të Shqipërisë? Ka pasur një destinacion të veçantë apo? Tani ato që dim ne për këtë, se këto janë edhe pjesë, po themi, edhe të hetimit, por çfarë mund të them nga hetimet e deritanishme këto? Momentin po them që lënda që mendohet që të ketë përbërjen e lëndës kokainës është një lëndë që është përdorur për tretjen e lëkurave, me fjalë. Ne do hetojmë interiorin si nga ka ardhur, kush janë subjektet që mund ta kenë sjellë dhe ta kenë bërë
Ideja është që lënda ka mbritur këtu në Shqipëri dhe është bërë ky proces që mendohet që mund të përdorej për tregun vendes, por njëkohësisht mund të ketë qenë edhe destinacioni për në Gjermani. Përderisa elementet e këtij grupi kriminal kishin lidhjet e tyre në Gjermani, ka shumë dyshime që lënda e përgatitur mund të shkonte edhe në Gjermani për vetë faktin që tregu është më i gjerë, kërkesa është më e madhe. Çmimet janë më të konsiderueshme. Dhe në ç'mënyra e trafikonin? Pra, po ka forma të ndryshme për ta trafikuar. Për është zbardhur ndonjë model pra se si mund ta trafikonin në çfarë mënyrash? Përgjithsisht trafiku i drogave bëhet në fshehjet e tyre në mjete. Përgatiten mjetet me vende të fsheta ku i kanë edhe trafikojnë. Në raste të tilla ka pas mjete që janë kapur gjatë kontrolleve në kufi, si në portin e Durrësit apo në pikën e kalimit kufitar në Kapshicë apo në Kakavi. Kjo tregon që ka këto që janë në plur sasira të konsiderueshme, po themi për vetë vlerën e mallit që është. Janë fshehur, janë bërë vende apostafate me qëllimin ose me synimin që policia mos t'i gjejë dhe ta kalojnë në drejt destinacionit. Le t'i kthehemi edhe një herë këtij operacioni, pra si u planifikua kjo operacion dhe për sa kohë është kjo bazë mbaj në vëzhgim nga ana e policisë? Atë që t'ju thash edhe një herë, duhet ta theksoj që pasi u mor informacioni dhe u regjistrua si procedim penal, gjitha veprimet pasaj kanë qenë procedurale dhe është arritur si shash që t'identifikoheshin personat, subjektet dhe më vonë t'identifikoj dhe baza. Duke parë lëvizjet e personave, lëvizjet e tyre ku shkonin, ku takoheshin, na çuan në këtë bazë, edhe na solën ato dyshime tona që mund të ishte me të vërtetë një bazë. Një afat kohor që policia është marrë me survejimin e këtyre personave. Po themi që nga dhjetori i 2014-s që i marr intensivisht me këtë, duke organizuar këtë veprimtari. Pastaj duke parë edhe rrethanat e tjera, mënyrën e lëvizjes së personave në këtë terren, vendin ku ndodhi kjo magazin, le ta themi, sepse të paktën aty ishin edhe disa struktura të tjera të ndërtuara që t'jepin përshtypjet e magazinave. Vetë mënyra e ruajtjes e lëvizjes së personave, ruajtjes me armatime, personat armatosur, çuan atë dyshimin ton që këtu është një veprimtari e palishme, edhe duke parë personat e dyshuar, na çonin që ishte veprimtari në fushën e drogës. Fakti që kjo bazë pra ka qenë në ish magazina shtetërore dhe ka qenë larg objekteve të banuara, sa të vështirë ka bërë survejimin nga ana e policisë për vënien në prang atyre personave? Survejimi ka qenë shumë i vështirë, siç e thatë edhe ju, sepse zona dhe terreni është i veçuar, është një terren ku nuk të lejon survejimin, prandaj thashë se duhet ta vlerësoj edhe një herë rolin dhe punën e policisë, se shpeshherë flitet që u bë u arrit edhe vemi tek rezultati final, por asnjëherë nuk shikohet se ato pyetje që bëtë ju realisht drejt, që a ka pas vështirësi për të arritur në këtë, dhe po i them sinqerisht që ka qenë edhe ju e keni konstatuar që vetë rrethanat, vetë pozicioni ku ka ndodhur ajo qendra, baza, laboratori, nuk të krijoni lehtësira për të kryer veprime të policisë. Kështu që ka qenë një sakrificë atyre personave që janë marrë me survejimin apo me ndjekjen e këtyre personave për ta identifikuar. Prandaj them edhe një herë që është punë policore dhe shumë e mirë dhe mirë fillë që arritëm të identifikonim këtë bazë. Po të ishte se do ishte informacion dhe nga Gjermanët se shikoni në këtë vënd, është një bazë, është një këshumë bazë, nuk do kishte nevojën e një jetimi, ka që të shtirë në ko, por mund të ishte vepruar me flagrantës të shkojit e këvëndi, të ishin gjetur aty, të kapeshin personat me një herë dhe të shtu. Në e këpër e them edhe një herë, duhet të vlerësoj që është një punë e mirë fillë policore, e merite atyre personave që janë marë, sigurisht palëm njën edhe prokurorin që ka drejtuar hetimit, mirë kuptimin e tyre, sepse fundit është një marveshje e përbashkët,
për të goditur këtë veprimtari dhe kemi gjetur mirëkuptimin e prokurorëve, i kemi parashtruar opinionin ton edhe sugjerimet tona për këtë lloj aktiviteti dhe kemi marrë nga ta mirëkuptimi për të kryer veprimet dhe për të ecur ashtu sipas argumentave që kemi pasur derisa arritëm në këtë rezultat. Zoti Faska, ju të falenderoj për këtë bisedë dhe për praninë tuaj në studion e një raporti. Faleminderit edhe ju. Të nderuar të rishikues, ishim pra në studio me Zotin Idajet Faskaj, drejtori drejtorisë për narkotikët dhe trafiqet në policinë e shtetit, me cilën komentuam rreth aksionit më të fundit policisë së shtetit, i cili u finalizua me sukses pikërisht në Xhibrak të Elbasanit, ku u zbulua një laboratori specializuar droge, ku në pranga u vunë 11 persona. Bashmirë të akofshin.